Ma mirë s'ka qysh. S'pë di isha me thonë që të shenë, ma mirë ma, veç zotë i u shpërblef juve, edhe këtë isha me ka falë tokën. Nërësh ma s'pë di isha me thonë që i tërë. A që ku këmë jetu, zotë i më se qoftë, as hasmen që të. Falimnere dhe pi uve, zotë i me të natë mirë atë i u shpërblef, edhe këti që më ka dhëru tokën, zotë i u shpërblef me të natë mirë atë i shpërblef. Që të rësën s'po di, edhe ati isha sa i ka qu parët e faleminderoj me gjithë shpirt, me gjithë familje, me të natë mirët e Zotit. Pionës të e me ishala veç, ja shë hajin, edhe me të mirët. Zotit shpërblef. Edhe ju me Zotit shpërblef me të natë mirët që i keni vën këto mundësia, këto që i keni vën këtë shpirtinit. Edhe nëse ka në një që është i nevoj shumë që s'ka ku më asi, prapa vetë jam me e falë diku e në e marë t'i shka, veç t'i një mujmë u karave shka, ka t'i shka që s'kan ku në për një kry. Një maj që kom qenë me një mujë dhe. Veç të isha me kom mës me pas familjën apet dy qysh njëri a bon. Hez, dika dhe ma është duke që mën mës më këthuj ma. Qa që më mërzët ke jeta qërësha me përnu dikon, ta më një njëse me përnu, a i thërë kënë telefon. Ka dalve vlapash, ka dalve, të më thonë që i kur banët mu i thashu në tja parë, kjetë në regjë, thashu në sëmë të ti, sëmë të të shku kërkon. Mesën streset mija, asha të shpija, a ka me hongra, s'ka me hongra, i s'dë vetë ke. Më lave për zë të herë, po pja vlejnë, nuk pja vlejnë. Banja katastrofë, me pa, të marrë rezotit, që i ashtë që shku mjetu në këtë shpi. Veç pëzorit. Veç pëzorit. E ka e ti? Jënë atë shkupit, ramë veti mati këna ratu, pitë në vajtës, jënë atë. Këm jetu me migën, migën më ka rritë. Se baba mu më kalon, një vjeqarë më kalon, nana baba, ma si dija s'ku i kom, ma tek i kom heq. S'kom kontaktu me ta heq, kur një njërë. Migër, migër, qa me bërë, vinë dhe së smona, në qikën, në paradisën, ka kom krejtë. Këtë kom, ma dora, këtë krejtë. Në lindje? Pa, në lindje. Asë më s'pomoj me folë. S'mon ka nërë me minërish lave, dikë më thonë më së gotë, kur s'mon t'i shka me asik. A t'legëm, dhe detëm t'legëm kara, këtë goqitë, këtë paralitë, që që këtë gërtë që pa, këtë vedjetë. Në fa ka gjalli, se më s'më konu në, në ditë i shkon të me qështë të hunsh, pa në fa ka gjalli, o që u pi gjumit, se unë në saba, zdo me njësë, dalë, lupi puna, tërë, së në rrëj pa punë, se do të me pënu, njëre gjallë do të me pënu, pa punë zbonë, ka mujë që shtu jesë gjallë, kjo pak me një socialë, mas më ramë t'i këne me amorë kësaj socialë, me amorë zotit vretë, gjë marë thëshë së mujë me t'i ramë në pare të socialë, thëshë atë gruës, që i ramë me t'i ramë, zotit nuk fa këthëshë. Para sa vitë keni në vajzën? Ora 15 vjetë, që 15 vjetë. Që 14 vjetë që e qështu? Po, 14 vjetë qështu. E kom bajt ka mas, në për miki, në për sene, sene, jasë i për gjithë. Krishtinë, hazër me dikë, hazër me preqishë, hazër me dikë, gjë këm ka dhonë, mi gjë, vidjat, e ka... Mi ka harë, dhe dikonë. Po, 16 vjetë, unë e smutë. 16 vjetë smunët, edhe pa shpi. Edhe pa shpi, pa kur thonë, qështë. Pa, bolirës ka, me uj, nga zipi. Një maqinë, dhe dikonë që aty, kush më ka dhonë, dikush më ka dhonë një sebet, një maqinë, që të senë, se s'kom pas asë kur këm dojnë katastrofin konë. Heq asë asë dhunë, s'kom pas më ndhejtë. Në faka, ti o konë të të vetë, thash shkote të të thash, se fëtaftonë. Për ty jo fëtaftonë, për mu jo, apet unë e për balaj dy qyshë.
ama te qatë toftin e malë, ku pas dalë tu, teri ma ndiku u drejtoj, pa në gjinja që s'po kam kam jam ojtë, dyko është dëka u, dyko është nëjtë e pi, dyko është... A mund me hecë bashkërë? Halaj, kapak. S'mun, pi që saj kam, pi që tu mështë të ka këtë paralizumë. Krejtë, kam atura, në kryetë, mas ledzem shkrem në hecë të ishë. Së në bjen pije hecë? Gjysa kryesë, në pijetë, kamre. Në faka qështu, në faka interesant, thom, nuk qëllon, kur jam më në këtu, nuk i ndohë kur shumë. Kur dalë më nësa që dalë, pa e pas menë, viste kjo, asë në punë nuk më shonë menja, viste kjo. Se qërë që zotit mija mirë, veç e kjo e boj menë, që tërku nuk e boj heqë. Pin lindje mo, qështu ka me, që zotit pak o drejtu se o konë katastrofë, vërat o konë. Ku kusha ku mjek me ta veç zotit. Në të nërë më të në shpi. Që shumë mirë, Zotit të dërujë të matë, me thëmije, e Zotit halas, po të lutë në. Salamet e thëmija, salamet e delë. Parë që Zotit me thëmije e rumë, s'po mëj me folë. Prajë. E thëmije. Prajë. Alle mine Zotit të rumë të matë.